Giro. Mis deri, mis pule. Ushqime, nga më të ndryshme. Specat të mbushur. Mishqendi. Chicken suvla. Ketsi pjekur. Gatime, nga më të ndryshme. Patate fure. Keca në pjekje. Qenja. Kok. Të pjekura. Çfarë të duash? Mish i pjekur në hell. Zëmra e kuzhinës. Rakia. Vera. Të gjitha prodhime Shqipërie. Vaj u dhirit. Si të doni. Këtu ku është Vera dhe Rakia. Këtu ngrihet do 10 ditë. Frigoriferi me të gjitha.